Të marim tash versionin e dritës, për atë që pritet të ndodhë gjatë fundjavës në penë ndeshjen më të madhe të këtij sinore në futbollin. Kësov, zotë klasim me Gentrit Mursellin, zëdhënës të këtij klubi. Mirë se vini, zotë Mursell. Mirë se u gjeta që. Tani, kanë mbetur më pak se 48 orë nga ndeshja e madhe si po shkojnë përgatitjet e dritës. Po, nëse e vlerësojmë rrethonat në të cilat po zhvillohet kjo ndeshje, ne jemi duke u përgatitur në raport me to. Presioni është shumë i madh, po jemi duke u munduar që më çast lojës me një seriozitet të veçantë. Dhe mos me lonë që më na ikë gjonat prej dorës. E si ka qenë atmosfera në Gjilan këtë ditë? Po, atmosfera ka qenë e veçantë. Për arsye që nuk ka ndodhur më herët në Republikën e Kosovës, që në ndeshjen e fundit të vendosë se kush do të jetë kampion. Ne e dimë që kemi traditë në organizimin e derbëve, për arsye që kemi derbin më të madh shqiptar. Interesant, po i ngjonë sikur me qenë periudha kohore e derbit. Derbit me Gjilanin, pra se gjithçka nis një javë përpara, atmosfera. Nis një javë përpara, qyteti stolizet me ngjyra të bardhë dhe kaltër. Po interesant është në njërën anë, sepse kur luhet me Zilanin, një pjesë e qytetit stolizet me ngjyra të Zilanit. Po fakt është, po tash është fjala që shumica e qytetit është e stilizuar me dy ngjyra. Dhe qytetarët po e presin rikthimin e kupës në Gjilan pas 15 viteve. Është diskutuar gjatë vendi i mbajtjes së ndeshjes. Ju e keni thënë që nga fillimi që nuk e keni problem, apo jo, s'paku në aspektin sportiv, pra, për lojtarët se ku në çfarë stadiumi do të zhvillohet ndesha, përfundimisht do të zhvillohet në Pej. Gjevna kena thonë edhe publikisht që mbështesim iniciativën e klubit Prishtina të mbështetur nga kryetari Shpën Ameti për me u zhvillu ndeshja në Prishtinë. Kjo për faktin që interesimi ka qenë shumë i madh për me ndjekë ndeshje dhe ne si klub kemi qenë të interesuar që sa më shumë tifoz të jenë të pranishëm. Nuk na ka pëlqyer fakti që ka pas shumë presion, ka pas shumë fjalë dhe me një farë mënyrë tërhek vëmendja prej ndeshjes duke u fol për stadiumin ose për diçka që nuk ka të bëjë mënyrë normalisht direkt me lojën, po na nuk na ka konvenu kjo shpërqendrimi ose tematikë me qenë se ku konë zhvillu. Në momentin që u vendos për Pej, ne si klub normalisht Prishtina është një koçire, ne do të më zhvillu aty takimin, po në aspektin e tifozëve mua më thonë që punimi diskriminum. Mu për faktin që ku kanë me qenë vendosur tifozët tonë dhe me numrin e biletave. Pra, është shumë më i vogël sepse jeni mysafir në krahasim me biletat që janë ndarë për Prishtinë. Po, normalisht, sepse 5% i kapacitetit përgjithshëm në P me 5% i kapacitetit në Prishtinë dallon, kjo do të thotë që ne do të kemi më pak tifoz. Zyrtarisht, sa bileta, sa po, tifoz në fakt, mund të shkojnë këtë Këtu janë dy probleme, Gjemi. Problemi i parë është që kemi 5% kapacitetit të stadiumit. Në çfarë nisi e motë se motët kapaciteti i stadiumit, kur e dim se në çfarë gjendje është stadiumi në Pej. Nuk ki shansë ti me nxjerr 5% e kapacitetit kur nuk ka ulëse. Edhe problemi i dytë është që ai vend i cili është ndo, për tifozët tonë nuk ka të bëj fare me pjesën e tribunës, po është në ato livave të mbrapa portës, që mua më thonë që tifozët tonë janë duke u nit totalisht diskriminuar. Por do t'i zë më shumë, nëse nuk ka ulse, pra nëse ka po, një atësit... Nuk do t'i zë më shumë për faktin që janë vetëm 100 tifoz, zyrtarisht. E kjo neve në ka shkaktu disa probleme tjera për shkakt interesimit të madhë ndeshjes. Është e qartë që a do të nisën shumë shumë tifoz, pra është paralajmëruar nga intelektualit që do t'jenë 10 autobus që do të nisën për Pej. E vërteta është që një numër shumë i madhë i tifozve do të nisën prej Gjilanit për në Pej. Unë sot jam takuar me disa përfaqësues të policistë të Kosovës të cilët kanë dhënë deklarata që tifozët intelektualit në mënyrë të organizuar përveç dy autobusëve do ta kenë të pamundur çasjen në qytetin e Pejës. Do thotë me dal 10 km, 15 km ose edhe në autostradë për me i kthy mos me lonë me shku në Pej. Pra nëse janë autobus të organizuar, me shenja që dallohen, me shenja që dallohen, nuk do të lejohen përveç këtyre dy autobusëve zyrtar që do të përcjellen nga policia e Kosovës në relacionin Gjilan-Stadium Gjilan. Dhe a dini çfarë kanë vendosur intelektualët, a do të provojnë të shkojnë, a mund të shkojnë njerëzit në mënyrë pavarur, pra me fundura. Unë kam pasur kontakte të vazhdueshme sepse edhe si përfaqësues i klubit e kam pasur për detyrë që këto ditë të merrem me organizimin me tifoz. E di një gjatë që një numër shumë i madh i tifozëve do të vinë. Nuk mund të them, sepse do të vinë në mënyrë të organizume me autobus apo në forma tjera, por një gjë është e sigurt, ma te përse 100 tifozë do të jenë të praneshëm në Pej, ndërsa në stadium normalisht me ftesat të cilat i ka bo klubi i Prishtinës, do të jenë të praneshëm vetëm 100. Vetëm 100 të tjerët, nëse arrin të vinë në Pej, do të qëndrojnë afër stadiumit? Të tjerët do të arrin në Pej gjithsesi.
sepse as kush në asnjë mënyrë nuk mundet me parandalu një tifoz me të qëndru gjatë ditës në pej. Nëse bëhet puna për me festu, ata do t'jenë atë. A mund të ndonë një incident? A mund të ketë tentim të tifozve për të hyrë pavarësisht numrit të limituar pra? Kjo është e sigurt. Që njerëzit do të provojnë? Tifozët e dritës, jo. Është e sigurt që tifozët e dritës nuk do të shkaktojnë probleme për rreth stadiumit. Sepse dim sigurt që rezultatet të cilat i kemi ne në favorin ton, ku hyn tre rezultate kyçe, neve na shpallin kampion. Bile edhe me rezultatin e fillimit të ndeshjes ne jemi kampion. Ne kemi bisedu me tifozët gjërë e gjatë, e din mirë rëndësinë ndeshjes, edhe nuk do të ketë asë një incident më të vogël i cili do të nisët nga tifozët. Nuk do të provojmë pra të hynë, vetëm ata një qënë që të fjojnë të vjerë, nuk do të provojmë të hynë në stadion. Një gjështë sigur, pra të hamë publikesht, 100 tifozët të dritës do të nisën prej Gjilanit me përcjellet të policisë për stadion. Pjesa tjetër e tifozëve nuk do të tentojnë të hynë në stadion, mirë po do të shfryzojnë rastin që të qëndrojnë në pej, dhe në rast se ne fitojmë, ta festojnë titullin bashkë me tifozët e tjerë të cilët janë në stadion. Pastaj në fakt në fundin e ndeshjes mbas edhe mund të hynë për të festuar në stadion nëse ju shpallni kampion. Po tash për këto nuk mund të garantoj, po a presni se presni se do sillet tifozëria tjetër, plisat është diskutuar gjatë pra edhe ata do të jenë në numër të madh. A presni ndonjë provokim, a presni pra se gjithçka të shkojë qetë? Sinqerisht ju them nuk pras asnjë lloj provokime, nuk ka pas provokime. Edhe pra së gjithë shka me shku në sajet të korektësisë edhe të lojës ferë. Si keni mardhënet në përgjithësi me Prishtinën, me klubin, me tifozët? Po, në përgjithësi kemi mardhënet të mira. Nuk kemi pas di shkat keqe, kemi mardhënet të mira. E curia kampionatin i kemi gjellu dy takime gjatë kampionatit me Prishtinën. Në ndeshën e por kemi arrit me fitu si musafer. Edhe pse normalisht Prishtina nuk ka lujtë Prishtinën. Po, edhe Prishtina e ka marrë një barazim në qytetin tonë, gjithçka ka shku në rregull, nuk kemi kur gjë të keqe, edhe shpresojmë që në këtë mënyrë, pavarësisht rezultatit, të ndohemi në paqe dhe t'ja zhasim dorën njëri tjetrit. A ishte ky insistim i Prishtinës, a e pasi presion ndaj jush më shumë, pra që u shpërqendrua po themi prapë vëmendja te stadiumi, ky insistim i Prishtinës për ta zhvilluar ndeshjen këtu, përkundër faktit që është e qartë se stadiumi nuk është gati. Po, na e thamë që na e kishim lujt edhe në Prishtinë në rast të i shko nevoja, po nuk është varë drejt për drejt nga ana jonë. Kanë qenë organet e federatës të cilat nuk kanë mujt pa drejt në gjelbër të instancave më të larta të futbolit për me marrë një vendim. Po, na jemi kondë gatshëm që ku do brenda teritorit të Kosovës të zhvillohet takimin e me që janë të. A do të ishte më mirë pra që të zhvillohet në një qytet tjetër, në fakt në një stadium po, që do të kishte kapacitet më të madh për tifozët? Po i krahasoj disa deklarata të disa prej zyrtarëve të Prishtinës. Se në rast se ishte luajtur ndeshja në Prishtinë, ona prej tribinave kryesore, ta them këtë mënyrë, jo qendrorja, do t'i takonte tifozëve tonë pa pagesë, po kjo nuk është fare më rëndësi, po për hir të mikpritjes. E kjo normalisht se do të na konvenonte, sepse fusha është e mirë. Edhe mandej ne jemi për me zhvillu futbol. Qyteti do të ishte përparësi e Prishtinës, po fusha jo, sepse do të ishte fush e cila inaugurohet për herë të parë dhe do të ishte njësoj me lujtë sikur se për neve ashtu dhe për Prishtinën. Si e arriti drita këtë sukses nga viti kaluar kur luftonte për mbjetes po, në pretendentin kryesor për titull? Qelësi i suksesit të klubit drita është organizimi i brendshëm i klubit. Lojtarëve nuk ju mungon asgjë, donatorët janë stabil, gjithçka është në rregull, përkraja e madhe prej qytetit e veçanërisht prej intelektualëve ka prur deri në këtë gjendje. Ne jemi klub shumë serioz dhe kemi me vazhduar në këtë mënyrë sepse një gjë është e sigurt, drita dhe Prishtina do ta përfaqësojnë Kosovën në gara ndërkombëtare. Pastaj ne e kemi për obligim, pasi jemi përfaqësues jo vetëm të qytetit tonë, të klubit tonë, do ta përfaqësojmë Kosovën në mënyrë më të mirë të mundshme. Por financat pra janë kryesore apo jo? Po, financat stabiliteti ekonomik është çështja kryesore. Secili faktor tjetër ndikon pozitivisht. A i plotësuar në fakt stadiumi i dritës standardet e UEFA-s për të zhvilluar ndeshjen ndërkombëtare? Po, na tash e dim një gjotë sigurt. Renovimi i stadiumit ton ka fillu dhe presim që për një afat të caktuar kohor të përfundoj. Nëse jo, do t'i zhvilluar në dikur tjetër, apo jo? Sepse në fakt në rast se stadiumi jon nuk i plotëson kriteret për zhvillimin e garave ndërkombëtare, nuk do ta kemi problem, sepse ne jemi shumë i sigurt që kudo që luan brenda Kosovës, në momentin që përfaqëson Kosovën, atëherë do ta kish përkrojnë në secilin qytet pa pikë probleme. Dhe njëta do ndodhë edhe me Prishtinën, beson apo jo? Sigurisht. Rivaliteti that natyrisht e din gjithë me Zilanin, si është atmosfera atje, a dëshirojnë ata që Prishtina të fitojë kampionatin, që jeton Bisni apo e keni ndjenjen që ka ato ditë që do të doni pra që titulli të vijë në qytetin e Zilanit?
Po nëse flasim në raport me derbin, ju e dini që kemi pas ndeshjen kryesore me Gjilanin 3 loj para se me përfundu kampionati. Ajo ndeshje ka përfundu barazën dhe kjo e bjen që në derbi nuk ka kalkulime. Sa i përket asaj, mund të jetë interes personal ose dëshirë personale individuale në ndonjë tifozi Gjilanit me bot në këtë rast tefu për Prishtinën ose për Dritën. Po kështu në përgjithësi, ajo domethënë është i takon individualisht secilit me vendosë për kënë është. Në aspektin futbolistik, çka besoni se do të vendosë të dielën? Cila është përparësia juaj në klasë? Unë mendoj që përparësia jonë, i kemi dy përparësi në raport me Prishtinën, të paktën po e them. E para punës se kemi një skuadër shumë të përgatitur që në 28 ndeshje me radhë nuk ka humb. Është përparësi e madhe psikologjike. Edhe e dyta, jo më pak e rëndësishme, është që futbollistët tonë, shumica që i kemi në formacionin bazë, kanë ditë me fitu tituj, qoftë në Republikën e Kosovës, qoftë në kampionatet respektive ku ata kanë luajtur më përpara. Domethënë kemi një ekipë e cila është shumë e përgatitur në aspektin taktik, në aspektin psikologjik, që janë dy prej faktorëve më të rëndësishëm që mund me determinu fituesin në një ndeshje të veçantë që në këtë rast mund të mëqenë edhe finale. E dim pra që ju konverojnë, e thate dhe vetë, s'paku tri rezultate, fitore e natyrisht, barazimi edhe humbja 1-0, ose 2-1. Gjemë për parësia jonë tjetër është që na në këtë stinor, të paktën në 10 ndeshjet e fundit, i kemi shënu 24 gole, i kemi pranu 6. Prishtina, po në të njëtë ndeshja, me të njëtë kundrështor, i ka shënu 12 gole dhe i ka pranu 6. Ka pranu atë sa ne, ka shënu edhe njëherë më pak. Do të kemi një sulëm shumë të rrezikshëm. Zakonisht, në ndeshjet që kanë lujt ekipet e caktume kundër Dritës, janë mbrojt, ne kemi arrit me i shënu 2 apo 3 gola. Kurse ekipet e cilat vendosin me u hop kundër Dritës dhe me lujt futbol të pastër futbol sulmus, neve na konvenon këtë tipar i loj, sepse lujem vetë në këtë mënyrë, dhe një gol, nëse ja shënojmë Prishtinën, do t'ja vështirësonim kogja shumë punë. Sa është rëndësishëm këthimi i Bekim Jusufit? Po tash, rezultatet e tregojnë se sa i rëndësishëm është trajneri. Bekim Jusufi ka marrë klubin në qatë periudhë kore, ka vazhdu me punën e mirë që stilën e ka bo Milajim Zuzaku, e ka gjetë një ekip të komponume, me disa transfere caktume, ka arrit me zhvillu një loj. E dim që loja e Bekim Jusufit është e veçantë dhe është një prej trenerëve që e pratikon një loj shumë të mirë për sy. E dim që rezultatet në herën e parë, kur skuadra ndërkombëtare kanë marrë pjesë në garat evropian, kanë qenë mjaftë këshia, pra, a besone e një të gatshëm, a bëhet fjallë që pavarësisht nëse fitoni titullin apo jo, gjatë periudhës të keni ndonjë transfer, të përforcoheni, për të garuar, për të kaluar s'paku një fazë ndërkombëtarisht. Ne gjejmë së pari jemi duke i përcjell kundërshtarët e mundshëm që mund të kemi në Ligën e Kampionëve dhe në Europa League, varësisht prej rezultatit të cilin ne kemi me Prishtinën. I njohim të gjithë kundërshtarët, gjithashtu në aspektin e transferimeve, me 15 qershor presim që të hapet zyrtarisht afati dhe është e rëndësishme që do të përforcohemi dhe do të mundohemi që sa më mirë ta përfaqësojmë Kosovën në këtë gol. Nuk po duam vonë premtime, po të paktën unë besoj shumë që rondin e parë do ta kaloj. Cili do të jetë rezultati dielën sipas? A do të fitoni? Po ne hym gjem për me fitu, sepse presioni është në anën e Prishtinës, sepse fillimi i takimit, rezultati i barabartë neve na konvenon. Duke u nisë nga ky aspekt shumë i rëndësishëm në futboll, unë jam i bindur që ne do të ndëshkojmë e Prishtinën dhe do të fitoj. Falenderoj shumë për bisedën në interaktiv, shpresoj që e diela do të jetë fest. Shumë faleminderit edhe për ju. Faleminderit. Do të themi pas pak me drejnë për të folur akoma më shumë për betejën e madhe për titullin ndërmjet Dritës dhe Prishtinës. Qëndrojmë.